Prandaj të 550 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriot të Skënderbeut, është hapur një ekspozitë me prerje të ndryshme kartmonedhësh, si dhe pulla postare të ndryshme, të cilat kanë të stampuara në to busin e Skënderbeut. Kjo ekspozitë është hapur në Muzeun Historik Gjergj Kastrioti në Kruj nga dy koleksionistë mjaft të njohur, si profesor Jovan Basha dhe Julian Demeti. Pullat dhe kartmonedhët datojnë që nga viti 1912 dhe në vitet e ndërt pa themeluara Banka Kombëtare e Shqipërisë. Kjo lloj ekspozite hapet për herë të parë në Kruj. Kjo ekspozit i dedikohet 550 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriotit të Skënderbeut. Dhe për këtë arsye ne kemi çelur një ekspozit, unë bashkë me doktor Jovan Bashon, një ekspozit filatelike dhe numizmatike, ku pasqyrohen të gjitha kartmonedhat dhe monedhat, ku në to është portreti i Gjergj Kastriotit të Skënderbeut, si dhe seria filatelike e 1913-s, ku janë zarfat çakulluar apo pulla të ndryshme me vula të ndryshme nga qytetet ndryshme të Shqipërisë apo të udhëtuara nga Shqipëria në vende të tjera. Kartmonedhat e kanë datë, domethënë kartmonedhat e para ku shfaqet portreti i Skënderbeut janë nga 1921-shi, nga kartmonedhat lokale të emetuara nga Bashkia e Korçës atko, me urdhin që doli nga Kongresi i Lushnjës, ku të gjithë qytetet e mëdha për të rikonfirmuar shtetin edhe trojet shqiptare, u dha një urdhër që të emetoheshin kartmonedha lokale në çdo bashki, në çdo qytetit madh në atë kohë, meqense akoma Shqipëria nuk kishte një bankë kombëtare. Unë e vlerësoj shumë si filatelist këtë ekspozit të profesor doktor Jovan Bashas, sepse veç pullave ka zarfat të qarkulluar, ka historinë postare të këtyre pullave dhe kjo ekspozit është nderuar në disa ekspozita filatelike që janë bërë balkanike apo europiane, ku edhe profesor Jovani ka marrë pjesë. Pjesa e dytë e kësaj ekspozite është ekspozit numizmatike, që ka të bëjë me kartmonedhat shqiptare. Aty veç figurës së Skënderbeut janë edhe figurat të tjera që janë kartmonedha shqiptare. Por ajo që është e rëndësishme është se janë kartmonedha të ralla të periudës së ershme të shtetit shqiptar, atëherë kur nuk ishte krijuar akoma Banka Kombëtare e Shqipërisë. Kartmonedhat dhe pullat e vjetër të postës në vendin tonë janë mjaft të preferuar nga koleksionistët ndërkombëtar.